Luiz Ejlli nëpërmjet postimeve në Insta Story në Instagramin e tij ka njoftuar përfundimin e një projekti të ri muzikor, teksa flitet për publikime të bashkëpunimeve të ndryshme si me Getoarin, Vjes Pupën dhe së fundmi me Klajdi Harunin dhe Brunon, është zbuluar se kjo këngë e Luizit do të jetë në fakt solo. Kënga e re e ish fituesit të spektaklit më të famshëm në Shqipëri do të mbajë titullin Amaneti dhe thuhet se bëhet fjalë për një këngë ritmike dedikuar nënës së tij. Titulli referohet Amanetit që nëna e lë djalit për të kujdesur e për të dashur sa më shumë partnerin e tij në jetë. Ndërkohë që nuk ka ende ditë zyrtare publikimi, na mbetet të presim të dëgjojmë surprizën e tij të re për të gjithë fansat.